ishin ishin martuar për pak kohësh dhe këtë tregon, un jam martuar, nuk ishte romans, thot Emir Fields, sepse ai ishte instrumentisti im, më tha në 14/96 dua të dal me ty, i shpjegova që un dal vetëm me këngën. Dhe gradualisht ai shkruaj një letër prindërve të mi, mbas dy javësh erdhi një përgjigje, i takuam ata, u martuam. Jam e lumtur tham, por kënga, qëllimi im është Hollywoodi dhe un dua të perfeksionoj anglishtën, perfeksionoj veten, un dua Hollywoodin. Ishte kanë një djalë të dy bash, po, më pas ka qenë djali. Nuk e kishte si djalë. Më ngelur në mendje nga ajo intervistë ishte ambicia e saj, e jashtëzakonshme. Un isha natkoh një vajzë kulturës së kohës sonë në një Tiranë në luftë dhe ambicia maksimale më dukej të bëja intervista dhe të shpëtoja gjallë. Ndërsa jo shikonte Hollywoodin. Her pas here e kujtoja atë kohë dhe them që aja vlen të jesh aq ambicioze, apo mos ndoshta ambicia jote ndonjëherë dhe të haty, se ndonjëherë është më shumë se ti. Megjithatë ajo e provoi, nuk e di si shkoi jeta me Preshevi Simakun, po